الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد مصبوري الله عز وجل فلندرويم صلوات السلام وتشوي برمبولة وبيغامبريس محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة نتي شوك نتي ومجيث عطاة عنديك نروب نتي ديري دي بني كرميت وزر دنروار إن شاء الله سنت مهمرين الله عز وجل دتيا في اللهم سبيغيمين نلمين افيكهوت apo në lëmin e legislaturës islame, që do të mësojmë për namazin, për zekatin, edhe haxhin, ramazanin, dhe thonë regullat e fesë në përgjithësi, dhe thonë fikhu është një prej lëndëve bazë të fesë, që feja mësohet në përmjet kësoj, zaten krejt ibadetet, krejt adhurimet që janë të gjymtyrve, mësohen shumica në përmjet lëndës fikhut, në përmjet legislaturës islame, abdesi, namazë e kretë ato që kanë të bëjnë. Unë e kam zgjedh që për spjegimin e fikhut me marrë një libër që është normal libër për fillestar edhe libër e shkurt që nuk ka shumë gjanume dhe nuk përmend shumë fjalë dietarëve dhe me thonë të ndryshme, për e përmend vetëm një mendim apo një fjalë. Mendoj që kjo është mënyra ma e letë me mësu e fikhun. Dhe me thonë si bazë dhe ta kena librin El Udde Sherhul Umde, që e ka emnin Shqip, pregaditja në spjegimin e kajmakut. Ai hoxha që e ka shkrujt këtë librën, ai ka shkrujt kajmaku i mëdhebit Hambeli. Unë për veti do të spjegoj që këtë librë, jo që me spjegu e mëdhebin Hambeli edhe me pasu ato, mirë po në ato mesele, në ato qështje që mëdhebi Hambeli është në regull dhe është mirë, që ato mesele kina me imsu edhe këtë kina me morë vetëm si mënyrë e mësimit fikhut, se fikhu mujtët më mësuhe, do me thonë, në të katër medhebet, apo mujtët më mësu si mbas sunetit, do me thonë, ka mënyra ndryshme që shumësohet. Mendoj kjo është mënyra ma e letë si për fillim, se tani kush do me eshtu e mësimin, aji, do me thonë, e ka që mujtët më uxanu ma shona për libra tjera. Këtë liber e ka shkrujt më spari një hoqë që e ka posë emnin Behauddin El Kurejshi, aji e ka shkrujt këtë El Omde. Pastaj e ka spjeguë Ibrahim ibn Abdurrahman el-Magdisi. Ki Ibrahim ibn Abdurrahman el-Magdisi e ka bërë spjegimin e qasaj librës që e konë, do me thonë, veç tekst, do me thonë, e konë e letë me pak argumente. Ki, kur ka ordi ka shtu argumentet, i ka shtu e sqarimet, qka ka desh me thonë e me atë tekst kër e ka përmend. Edhe sonte dhe t'ja nisim, para se me full për namazin edhe zekatin edhe ato ibadetet tjera me rëndë, dhe të folim para pregaditja për namazin. Dhe të folim mas pari me ujin që ka me to morë me abdes, e javën e ardhshme dhe javët në rend, kena me folin shala për abdesin edhe për ezanin edhe për ikametin edhe për namazin edhe për krejtë regullat e namazin. Tani kena me kaluë si ta krimi shala, me emrin Allah namazin, kena me kaluë të tema tjera. Mas pari, tema e parë që dhe të folim për sante, është në këtë liber, kapitulli i ujrave. Do më thonë, e kanë si zakon kret djetartë, kër shkrujnë në lëmin e fikhut, edhe i renditin temat, s'fillim folim për ujrat, pasi që uj është esenca e çdo senit, edhe me uj, miret abdesi, me uj bëhet pastrimi pej papastërtive, edhe uja, me uj, do më thonë, kër të vjen puna të kret i badetet, ka lidhje me këtë gjohë. Pasi që kjo është sendi i parë, ta mësojmë këto, tani me tjerat vazhdojmë. E para, thotë Allahu Azza wa Jall, wa yunazzilu alejkum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bih. Allahu Azza wa Jall zbret për qiellit ujë që ju pastron me to juve. Që ju pastron, ka thonë Allahu me to juve. Dhe me thonë, uji është send që me to pastrohen pa pastërtit, me to edhe njëri, edhe nëse është i pastër, dhe me thonë, e shton pastërtin duke morë abdes, apo duke u pregatit për namaz, apo për në adhurin tjetër. Pastaj, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, sa i përket ujit, Allahumme tahirni bilma i vë thelgjive lë barat, ka thonë, o Zot, pastro mua me ujë,
e ka përmend Allah pejgamberin në hadith, hadithin që e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi. Do me thonë, ai uji që e kena ne për qëllim, që është i lejum që me to mu pastru dhe me mor abdes, është uji që është i pastër në veti dhe që lejohet me to mu pastru. Këtu hinë krejt ujrat e detrave, ujrat e lumejve, liqenave, edhe ujrat e bunarve që dalin prej tokës. Do me thonë, esenca e ujrave, që ujti është i pastër përderisa nuk ndodhem to në ndërhyrje që e ban pa pastër. Do me thonë, fillimisht krejt ujrat e tokës janë të pastër për mu pastru me to për me mor abdes. Edhe nuk prish pun që me mor avdes prej krejt ujrave qka janë të pastër, edhe përderi sa thamë nuk ndërhimet edhe nuk e prishim atë esencën e ujtë. Qish ndërhihet edhe prishet esenca e ujtë? Ndërhihet nëse ujtë i prishen një prej tri gjojave. Dhe me thonë, nëse i prishet ngjyra e ujtë, nëse i prishet, dhe me thonë, era, i ndrohet ujit, edhe nëse ujit i ndrohet shija. Dhe me thonë, nëse uji është normal, tani ndërhin me nëj papastërti, apo në uj bje nëj coftin, edhe ja ndryshon erën, apo ja ndryshon gjyren e ujit, apo ja ndryshon edhe atë shijen, atëherës qaj uji nuk lejohet mu përdor për pastërti, apo nuk lejohet mu përdor për abdes. Dhe me thonë, fillimisht, këtë ujrat banë, mu përdor. Pastaj nëse ndrohet njona prej këtyre, sikur që kanë thonë dietarët, edhe thujse ka ixhmo, ka konsenzus dietarëve që nëse bëhet njona prej këtyre trijave, atëherës, domethënë me atë ujë nuk bën me mor avdes. Kjo gjë, domethënë ka thonë Imam Ahmedi, në këtë meselë nuk ka hadith të vërtetë. Mirpo, pasi që dietarët kanë thonë, edhe kur i kanë marrë, për shembull, coftinën me hangër apo me përdor, është haram. Edhe coftina kur të bjen ujë, do me thonë shkak bëhet diçka prej jashtë, coftina që e ndryshon ujin prej esencës vetë edhe na bëhet neve me përdor haram. Nëse sebep i coftinës, a sebep ujit, uji vetë është në esencë i lejum. Nëse uji është që rjedhë dhe nuk rinë me një vend, atëherës aj uj nuk bëhet i papastër kur, sa aj e shtin njën një tjetrin, do me thonë, pjesa e mrap me eshtin ujin edhe nëse ka pas në i papastërti, eshtin ato edhe hec, edhe dhe me thonë ajo që ka vjen, është i pastër. Kjo vlen të lumejt edhe të detnat edhe të gjonja tjera. Edhe nëse është uji, kanë thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse është uji, kuljetejn, i thujnë arabisht, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i dha beleg almao kuljetejn, ka thonë nëse mrin uji tjetë, sa di kuljetejn është sot dy burët më dhoja parafërsisht. Apo nëse sot i mormi, i qesmi edhe i logaritim me litra, ato jënë dikun të 200 kg. 200 kg, nëse është uji 200 kg, aj uj, dhe me thonë nëse bjena i papastërti e vogël, që nuk ndikon në ndryshimin e qative tre cilësive të ujit, tre sifateve të ujit, atëherës atë uj ban lirish me përdor për pastërti edhe nuk prish punë. Në me thonë për nga meri sa nësem ka thonë, i dha bele galma o kuljetejn, lem ju në gjithë hushej, nëse uji mrin t'i boje 200 kg, në me thonë me një burët madhe, po me një vend, uji është 200 kg e për pjetë, atëherës atë nuk e bënd pa postër kur gjonë. Përveç nëse, në me thonë, bëndët bjenë to nëj coftin, apo nëj sen shumë e madhe që ja prish ato tre cilësit e ujit, ja prish erën, apo shijen, apo ngjyrën e ujit. Pastaj ka thonë këj djetari në librën e vetë, nëse është ujë ma pak se 200 kg, dhe me thonë është nëj kove vogël, apo nëj vendi vogël që është pak ujë, atëherës nëse bjenë në to nëj papastërti, edhe nëse është e vogël, atëherë me atuj nuk lejohet me u pastru, apo me mor abdes, si kur që ka thonë për nga meri së nësëllëm, ka thonë nëse pinë, qeni në ndonjonën prej enve të uja uj, ka thonë atëherë lonja 7 herë njonën prej tine me dhej. Do me thonë, pejgamberi a.s. ka thonë që i përkret enët tjera, përveç atë jo që ka mbrin për mbi 200 kg, thonë enët tjera ma të vogël, nëj kova, nëj kazana, nëj sen, nëse në to, do me thonë e fliqë qeni, atëherës ato duhet me lojt 7 herë njonën prej tine me dhej, do me thonë, me këtë hadith argumentohme që enët më të vogla
nëse në to bjen ai papastërti si puna nëse e fllis çeni apo bjen ai papastërti tjetër, atëherë ato duhet me e lojt. Do të thonë, kjo rregull vlen vetëm nëse çeni e fllis vlen më lo 7 herë, kur e përmenda 7 herë, vetëm nëse çeni e fllis. Amo nëse fliqet me nëj sen tjetër, me nëj papastërti tjetër, atëherë më mjafton me 3 herë me e lo, ose ma pak vetëm kryesore është mu pastru, mu hjek aj borlog, aj papastërti, edhe mjafton me qash. Pastaj thot, wa idha shëkë fita harat ilma, e u gajri hi, wa në gjaset i hi, bena alen ljekin. Thot, nëse është i dyshimt, a është uji, i pastër, apo i papastër, thot, e mbështetën, mendimin e vetë në atë sen që ka është i sigurt. Nëse është i sigurt që uji deri frek apo deri në ato momente o koni pastër, a i lokarit ato të pastër. Edhe ato dyshimet që a jabje shajtone apo mujni me jordhë në moment nuk prishin punë. Amo nëse është i sigurt që uji është i papastër, atëherës e len edhe mat uj nuk pastrohet apo nuk merë abdest. Pastaj, thotë, wa in khafa me u dhjën në gjasë minë thaub, au gajri higa sele me ima, jetë e jekëne, bihi gusluha. Thot, nëse papastërtia bjen në teshen e njeriut, atëherës thot, e merë edhe atë papastërti e jek, duke e përdor ujin, duke e lawe me uj. Thot, nëse përzihen, di uj, edhe njoni është i pastër, edhe njoni është i papastër, atëherës thot, nëse nuk gjenë, tjetër, përveç se qato, atëherës thot merë abdes me qato, që është përzi, dhe me thonë, dy ujrat, njoj pasër, njoj pa pasër. Amo nëse gjen, ujtin e pasër, atëherë ketë që është i përzi, elen, onësh, edhe nuk e përdur. Pastaj thot, te uji, kërë e përmendëm atë meselen, që nëse qeni, fliq në end, duke pi ujnë to, apo, në fliqë në mënyrë tjetër, në ka thonë në këtë mesele krahasohet, apo bëhet analogji, edhe thivi, se edhe thivi fetarisht është ndalu, mu hongër për edhe është i papastër. Edhe djetarët e kanë krahasu thivin si kur qeni, kanë thonë nëse edhe thivi e lpin në ena, apo e fliqë, atërës një dhët me lo 7 herë, njënën për tine me dhej, ose të parën, ose të mesme, ose funtën herë e lonë me dhej, cilën do koftë kryesore me pastruhe, prej papastërtis. Nëse është, thot ki djetari, papastërti janë tokë, për shembul është urin e në njerit, apo është urin e në kafshës, apo është, do me thonë, nevoje madhe, atër ka thonë, mjafton që me hjekat, se nëse është, për shembul, nevoje madhe, edhe mjagjyt një kovë uj. Mjafton, mjagjyt një kovë uj, si kur që ka ndodhë në kone pengamiri, sa nëselem një beduin, njeri i shkretinës, edhe s'ka dit për islam, s'ka dit do me thonë për fe, ka ardhe dhe ka urinu në gjami. Edhe sahabet ka ndesh me ndalu, apo me rej, apo kështu me rath, për nga mirë se më ka thonë ndalnu, edhe i ka nol, pastaj ka thonë, mjafton, ka thonë me agjujt një kovuj, edhe kanë marë sahabet ja kanë gjujt një kovuj, se normal gjami atë herë o konë vësh me zovë. Dhonë e rafshumës ka pos të pik. Edhe ka thonë, mjafton me agjujt një kovuj, edhe në këtë mënirë pastrohet dhevi. Atë njëri normal e ka bo për nga mirë edhe se nëmë nasihat e ka këshilu që mësë boja si gjojën gjami, ka thonë se gjami jetë janë për ibadet edhe nuk janë për me kry nevoja për nëjë pun tjetër pa lidhje. Pastaj, thot ki djetari, nëse thot një fmi i vogël e ban urinën e vetë në najtesh, koftë najtesh dikuj për njerëzë për e zomë e merë në prejhen edhe e urinon në teshat e vetë, a thot, urina e fëmijës vogël, nëse është djalë, nuk është e papastër. Thot, është e pastër dhe mjafton ato me e morë me stërpik me ujë, apo me dorë të lagët me e fshinë qatë vendin. Mjafton me dorë të lagët me e fshinë qatë vendin, s'ko nevoj me e lahe me ujë, se urina e fëmijës djalë, që është i vogël, do me thonë, hala, sa është duke pi gjinë të nënë e vetë, derin di vjetë, nuk është do me thonë e papastër. A urina e qikave të vogla, qka edhe nëse janë lirek, do me thonë edhe nëse i kanë deri ma pak se 2 vjetë, ajo është e papastër edhe duhet për shembull ajo tesh që përlihet me ulo, komplet do me thonë me ujë, si është rendja. A nëse është e djalë, i vogël, atëherës nuk ka nevoj, do me thonë me lo, mjafton me stërpik apo me dorë të lagët, me e pastru atë vend. Gjithashtu, në këtë regullt, ka thonë ki djetari hinë edhe i thonë
me dhi. Është një farë lloj lëngi që ka del prej organit gjenital të burrit, që del para farës. Do me thonë, kjo është lëng tjetër ma i hol, nështë ta ka edhe erë. Kjo do me thonë, mujtët me dalë për lodhjes, prej ftoftit, nëjherë dhe prej lezetit, do me thonë, e kjo e ka hukmin, thujse, si kur do me thonë, ajo urina e fëmijës vogël, do me thonë, nuk ka nevoj me i la teshat, nëse bjen në teshën e njërit, kifar longi, është që mjafton me stërpikat vendin, apo mjafton me dorë të lakt, me imshue edhe me fshin, nuk ka nevoj me i la atë vendin. Se e kanë krahasu dietarë, do me thonë, me urinën e njërit, apo me urinën e fëmijëve. Gjithashtu, nëse rjedh gjaku në trupin e njerit, apo në teshat e njeriut, koft pak apo koft shumë, do me thonë, lejohet mu falin to edhe s'ka nevoj nëse është pak me e la. Po nëse është shumë, atëherës ban mu falin to, mirë po është normal, mas mirë me e la, apo me hjek atësh nëse është mundësia. Nëse është mundësia, ban mu falin qashtu me gjak, se transmitohet që sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në për lufta, vëllaki janë plagos, edhe qashtu janë fal me plag, edhe janë fal me gjak. Do me thonë, pejgamberi alajhi wasallam u kanë gjallë edhe si ka mohu këtë gjallë. Ti shkon sen i ndalushëm, pejgamberi alajhi wasallam i ndalohet që të shuje në sendet e ndalushme, sendet që janë haram, fetarisht, Allahu ja ka bërë obligim që mi ndalu. Po mba që si se u ka ndalu për nga meri, se nëse do me thonë banë më u falë, në trupin nëse ka gjak, apo në teshat e njëriut nëse ka gjak. Gjithashtu, vazhdojnë këtë dietari edhe thotë, fara e burit është thotë e pastër. Gjithashtu, mujtët me hindë do me thonë edhe fara e grave, thotë është e pastër edhe nuk është thotë e papastër se do me thonë, prej ati fillon krijimi i njeriut. Edhe krijimi i njeriut është si kur Allah kërë e ka kriju Ademin e ka kriju për i dheu, të dheu është i pastër. Edhe kjo është që pe ati fillon krijimi i njeriut, edhe kjo është e pastër edhe nuk është e papastër. Pastaj vazhdon dhe thotë ki dietari në kapitullin e ditë, pasi që e krinë do me thonë kapitullin e ujrave, këtë ujrave do me thonë, i përmendëm ati ujrat e tokës, do me thonë detit e të liqenjeve krejt, tani përmendëm edhe ujrat që kanë bëjnë me njëri, do me thonë prej urinës, apo prej, do me thonë asaj që a i thojnë me dhijt, do me thonë i farlongë që a delë, apo me një kjo tjetra që a i thojnë fara e njëri, do me thonë i përmendëm që janë të pastër ta. Pastaj, vazhdojnë me kapitullin e dit dhe thotë kapitulli i enëve. Sa i përket enëve, fillimisht krejt enët janë pastër ta dhe lejohet mi përdor ato për më ushqy. Edhe esenca ta, e gjdo sendi fillimisht është që gjdo sendi është i pastër për deri sa nuk vjen dhe një tekst kuranor apo dhe një tekst prej haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që thot që kjo sendi është indalum. Do me thonë Allahu në kalon shumë gjansi, shumë në kalon një metë të madhë, më shirë të madhe që fillimisht gjdo sendi është prej sendeve për thonë i lejum, për deri sa nuk ka tekst që e ndalon ato. Edhe enët, fillimisht krejt enët, lejohet të përdorën, përveç disa lloj enës që nuk lejohet të përdorën. E para për atina enëve që nuk lejohet të përdorët, është enët e arit edhe të argjentit. Enët e arit e argjentit, kofshin lu, kofshin gota, kofshin pjata, nuk lejohet të përdorën, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, la të shrabu fi anjeti dhahab wal fidda. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos pini në enët e arit edhe të argjendit. Ka thonë, li enë, wala të e kulufi si hafi ha, fe inë ha lehum fit dënja, wala kum fit akhira, ka thonë, edhe mos hajni gjithashtu në enët e altonit edhe të argjendit, se ato jënë për qafirat këtë dënja, ama jënë për juve muslimant në ahiret. Gjithashtu, për nga mire, lisanam ka cek që, do me thonë, kjo përdurim i altonit, i arit në enë, është israf, është keq përdorim i pasurisë, edhe do me thonë, çdo israf është i ndalum. Pastaj, lejohet mi përdor krejt enët tjera, edhe nëse jonë shtrejta,
përderisa nuk janë prej alltanit apo prej argjendit. Për shembull, lejohet më përdor enët e porcelanit, enët e gjamit, enët e hekurit, enët prej balte, enët prej dunit apo prej lëkurës. Për kret këto lloj enësh ka hadithe që transmetohen në librat e hadithit, në librën e Imam Buhariut dhe Muslimit edhe Ebu Davudit edhe librave tjera që kallëzojnë që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka pije në gotë prej druni e marum, edhe ka marr abdes me një pjatë që kanë prej hekuri. Gjithashtu transmetohet se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u ka la prej një kazani të madh që kanë prej hekuri. Domethënë për çdo send çaj ceka që to enë që lejohet me marr abdes me to apo me hangër me to apo mi përdor për jetën tonë, do me thonë, përdiqme, lejohet se ka hadithet për nga meri sallallahu alaihi wasallam, që për nga meri sallallahu alaihi wasallam i ka përdor. Ato, pastaj, gjithashtu lejohet që me i përdor enët e pasusve të librit. Pasus të librit janë krishterët edhe jehudit. Edhe muslimanve ju lejohet që ti përdorin enët e tyre, edhe me hongër prej enëve tyre, apo me mor abdes, apo mu pastru, gjithashtu edhe teshat e pasusve të librit janë të lejume për muslimant, për deri sa nuk vërtetohet që në ato tesha ka nëjë papastërti. Nëse ka papastërti, morën, miret edhe lohen. Mirë po, fillimisht lejohen mu përdor teshat e tine, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sahabët e kanë vetë, kanë thonë, çka thue për enët e qafirave, ka thonë se ne shkojmë në për tokat e qafirave, ka thonë që thurë atë hajmë në enët e tyre, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hajnin enët e tyre. Në më thonë e ka lejuve një gjo të tilë. Edhe teshat e atyre, gjithashtu teshat e pasuzve të librit, krishterve apo jehudive, lejohet me i përdorë, për deri sa ato tesha nuk kanë diçka të ndalushme në veti, për shembull nuk kanë vizatum në i kryq, apo nuk kanë vizatum në i foto, që foto do me thonë është ndalume me hadithe tjera. Me gjithë se teshat, ato nëse qiten tesha, atëherës bo maki që ajo tesh bon hot haram, përshka kësaj fotos. Jo se tesha si tesh është haram, tjena të kuptushëm. Tesha si tesh fillimisht është halal, mirë po nëse asoj i qitet në i haram, atëherë bëhet haram. Nëse përshemëll asoj i vizatohet në i kryq, apo i vizatohet në i foto, atëherës do me thonë në i krije njëri, apo në i krije të kafshës, apo në i diçka, atëherës ajo mujtët më bo haram për qatë punë. Amo për se tesha si tesh është halal, se për nga mirë i sa nësën ka thonë që është halal. Gjithashtu, ka thonë ki djetari se lëkura edhe ai leshi i kafshëve të cofura lejohet mu përdor. Ne mujna me thonë që ka na vinë lëku kur që kërkush të i përdor lëkurat apo kërkush të i përdor leshin e kafshëve. Ne i thujmë, kret tesha që formohen, bëhen prej diçkajt ose prej pambukut që avashtë prej tokës ose prej, dhe me thonë, prej leshit kafshëve, prej dhenve apo prej diçkajt tjetër. Edhe patikat, edhe kundrat, edhe tesha që aveshe njërës bëhen prej qatin e sejneve. Edhe nëse esenca asaj është haram, atër neve është haram. Ama nëse esenca asaj është halal, për neve është halal. Edhe ki djetori për qatë e ka cekë, bashkë edhe në kona atime, për shemë nuk kanë përdorë këtë njerëzit lekurat. Edhe pasi që esenca e leshit kafshve është halal, edhe esenca e lekurve të kafshve është halal, për deri sa s'ka orë në moment që është ndalushme, atërës gjithë shka që ka prodhohet për asaj për ne është halal. Dhe me thonë me vesh, apo me përdor njëtën ton. Këtë vërteton hadithi i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë idha dubigal ihab faqad tahur. Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur rrejhet i thojnë apo pastrohet lëkura e ndaj kafshës, edhe nëse është e vdekët, nëse është e cofët, ajo atëherës pastrohet. Se transmetohet që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka kaluar ka një kafshë që ka cofë. Edhe ato e kanë lënë çashtu rrethullës. Ka thonë, pse nuk përfitojni prej lëkurës kësaj? Ka thonë, ja Rasulullah është e cofët. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me të vërtet, kur rrejqet, kur pastrohet lëkura e saj, ajo bëhet halal edhe bëhet e lejushme me përdor, edhe nëse është e cofët, mos folim për atë kafshë që do me thonë e presim halal edhe e marim e përdorim, do me thonë, e lëkurën e saj. Do me thonë, kjo argument është që e lejon që lëkurat apo
atë leshin e kafshëve apo diçka prej kafshëve që përdoret në industrinë për mu vesh apo për mu mbath për diçka lejohet pasi që esenca e saj lejohet. Dhe çdo ngordhsin, çdo kafsh e ngordhun është e papastër përveç njeriut, edhe nëse e vdes është i pastër. Në me thonë, Allahu ka thonë Kur'an, hurrimet alejkum ul mejte. Allahu ka thonë, ju është ndalu juve në ngordhësina, coftina. A për njerëzit që janë të pastër, edhe pasi që vdesin, Ebu Hurajra radiallahu anhu, njerës, do me thonë, nuk ka bëjë gjunu, gjatë natës, ka pos mundësi, mu pastru, edhe e ka zatek për nga mirin, se nësëm e ka po udhës, edhe e ka ndru udhën. Edhe s'ka desh me taku për nga mirin së në selem. Ma vonë kër e ka zatek për nga mirin së në selem, i ka thonë, një Ebu Hurajra, të posh u dhës pse m'hupe, m'largove, ka thonë, një Rasulullah, kesh gjunub edhe kesh i papastër edhe s'desha me dalë për para ti. Ka thonë për nga mirin së në selem, ka thonë, o Ebu Hurajra, a nuk e din se besimtari kur nuk bëhët i papastër. Ka thonë, a nuk e din se inel mu'min la jenë gjusë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, këtë hadith që e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi, që me vërtet besimtari kur nuk bëhet i papastër. Për çfarë? Për besimtarin janë rregullat që kur vdes besimtari, lahet, pastrohet, veshët me qefin, i falet gjenozës, ai është i pastër edhe pasi që të vdese. A për kafshët, kur të cofin, ato janë papastërta përveç lëkurës saj, apo brinave të saj, apo thundrave, apo disa sejnë që ka janë tjashta, që ka përdoren, dhe me thonë, për të miren e njerëzve. Edhe vazhdon ki dietari, edhe thot, janë të pastër ta edhe krejt kafshët e ujit që jetojnë tanë kohën në ujë. Jo ato kafshët që jetojnë një pjesë tjetës jashtë ujit edhe një pjesë e mrena e ujit. Po ato kafshët, për shembull peshqit edhe krejt sajnët që ka jetojnë në ujë, që nëse i qeti jashtë ujit të cofin, ato lejohën edhe nëse cofin. Për shembull peshku lejohet më hongër edhe nëse është i coft. Në me thonë, nuk është për peshku në kusht me morë me prej, në me thonë, edhe me pregadit për me hongër. Po edhe nëse cof, në me thonë, e zen ai peshkatori, edhe gjumë në thotë, a i cof ndërko. Pastaj i lejohet me pastru edhe me hongër. Nuk ka nevoj, dhe me thonë, si ta more, si kur atë delen, apo dishka tjetër me prej, tani me hongër. Veç në herë e len me cof, apo edhe nëse cof vetë, dhe me thonë, natyral, aj lejohet mu hongër se Allahu ka thonë Kur'an, o hille lekum sa i dul bahri, o ta amuhu, me ta an lekum, ju ka leju juve, krejt hajet që ka jenë të detit. Edhe ajo është knaci apo është një mirësie për juve, ka thonë Allahu Azza wa Jalla, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për detin edhe për kafshët e detit ka thonë huwa at-tahuru ma'uhu al-hilu maytatuhu, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, deti është i pastër edhe coftina e detit është e pastër edhe është halal, është e lejuar. Këtë hadith e transmeton Imam Ebu Davudi. Domethënë me këtë ajete edhe me këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam themi që çdo kafsh e detit, edhe nëse është e cofët, mos folim për ato që janë gjalla, që i morëm i përgatitur me hongër, edhe nëse është e cofët, lejohet mu hongër. Me çkaç për sonte inshallah e krim dersin ton, inshallah do të vazhdojmë edhe javën e ardhshme me të njëjtën temë. Do thonë javën e ardhshme do të folim për etikën e krijes nevojës dhe për marrjen e abdesit. E për sonte me kaç do të mjaftoj me kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah.